për drejt me informacionet më të fundit, sikur se ju po i ndiqni edhe nga fleshi ynë informativ. Kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj ka dhënë dorëheqjen shkak përsa përket ftesës nga gjykata speciale, ndërkohë që pak më parë ai ka dhënë edhe një deklaratë, u ta ndiqni në këto momente. Specializuar, javën tjetër do të kem paraqitje. Edhe kam lëshuar që nuk muaj me u paraqit sekretari i qeverisë atje. Po si një qytetar, si Ramush Haradinaj, si kryetar qeverisë në dorëheqje, po me rujt në derin e kryetarit qeverisë dhe shtetit, kom mendu se është e drejt me marrë këtë vendim. Se vlerësoni që ka arë në këto moment e stesa për në hapë, në njësën duke ditur që në shkëndarë e madhore të ndonë në Kosovë, duke përshirë faksin, duke përshirë në shkëtë në dialogu, duke përshirë në dialogu, duke përshirë Kosova është vend multietnik dhe një demokraci euroatlantike, është e paprekshme edhe në territor, edhe në kufi, edhe në vlerat e veta. Tani janë dy aspekte, mund të flasim për pjesën politike ose për pjesën ligjore. Unë do të respektoj pjesën ligjore në tansi, pra do të paraqitem, do të kryj detyrat e mia, pasatin time, një luftari shqiptar, në derit tim, familjes time, do të mbroj të Kosovës si luftar i venit tim, dhe sa pjesa politike e tjera, me dhe isha shumë gabim që po provohet pra me i kërku e Kosovës një qëmim pa përbalushëm për njohen, ose për arritjen një marveshje, me dhe isha shgabim për leadershipit Kosovës me ofru e ofetat gabushme, do të me bo kujdesh. Besek Tahiri, Klan Kosovës, Zotria Haradina, e mund është me nga të regu kur ka orë kjo ftesë, për cilën rast bëhet fjallë, edhe a keni ditë edhe më përpara që keni me qenë dhe sot ftuar prej gjykatës speciale, edhe qka tutje, dhe sot kur keni me shku, edhe qka pas intervistimit? Kur një vitu në CD, jenë detaje legjore, aja që mëjmë e thonë është që jam ftu, që paraqitëm, kryj obligimet ligjore. A dini kur dhe të bënë, a kona i plan kur dhe të bënë prazgjeve për reja, a keni mëndu për këtë fakt, apo tash po mendoni veç që ishë mu përbalë me gjukatën speciale? Të t'ju ndaj fjalimin tim që shapo e legjova në qeveri, janë të precizu me pikfamjet e mija, veç e veç, ndaj që me këtë dorëheqje, qeveri janë dorëheqje i kryjnë të tyrat e veta, deri në formimin e qeverisë re pas zgjedhjeve të lira, tani përgjegjësia kalon te presidenti, që ai me i fillu konsultat edhe me caktue datën e zgjedhjeve me partitë politike, pra atë në afate kohore kushtetuese. Unë i ofrohem poplit prapë për të marrë besimin, përshkak se nuk jam i akuzum, po jam i intervistum, në atë që mja poplit besim do të respektoj, pa garojnë zgjedhje, edhe unë edhe subjekti politikë që përfaqoj, po nuk kam ujtë me quë shtetin e Kosovës dhe kryetarin e qeverisë, pa një reflektim, pra se do t'ishte një pozitë jo e letë për Kosovën, do t'ja rëndojshë a Kosovës, edhe kam dërmarë këtë dhe prej. Po ju shohë me lotë në sy, a keni pritë që këj moment do t'vije sa jeni kryetari qeverisë? Unë nuk e di që kam lotë në sy, po... Pas ke kajtë, ose jeni... Shqoqë... Ashtë rrasë emocional, emocional... Emocional edhe mund t'jem, dhe që për lotë nuk po i shohë unë, nështë ta ju shini për atje. Parindir, nuk është një vendim i letë, kuptohet, një vetëm ndaj me, po është i fështirë, ndaj gjithve që punoj me ta, ndaj qeverisë, ndaj kolegëve, ndaj gjithve, po kjo është realiteti, unë nuk e kam zhjithë këtë realitet. Në një realitet tjilë gjykimi është, a dënë me shku që këta qeverie më ullë para hetuzve, apo jo, nuk me në institut një abok të Kosovës, me shku në detyrë atje. Edhe nuk ja bëjë. Zotë Kryeministre, ideja ishte që nëse qka e bënë këtë paraqitje kaq emocionale të uem, e para dhe dyta, a me ndoni që këj verdikt i specialist, ose këj vendimis, këj ftesë nga specialja, është puro që e lidhët me drejtësin, apo fshije diçka politike pasaj? Së po mendoj njerë, ajo më rëndësi është që në Kosovë duhet, në Kosovë me u bogati për zgjedhje, fashtu është mirë me kuptu të gjithë që jemi sovran, jemi njerës të i veni, kemi ndërin tonë, nuk është një ndërë në prekë s'ka me fmi tonë për blera tjera, fa ndërë i unë
dhe i luftarit shqiptare dhe i venit dhe i shtetit dhe i kryetarit qeverisë. Nuk është i poshtrushëm nga askush në këtë vend. Edhe pse jemi vend i ri i vogël, nuk do të mundet kush me poshtrua Kosovën asnjëherë. Gospodine Haradini, pošto izvinite, pošto nismo imali prevoda uopšte, hoćete samo kratko da nam ponovite šta se događa i šta posle vas, kakva je procedura, ako vam nije teško, molim vas. Hvala vam, evo sad sam najavio i u sastanak vladu da sam doneo otkaz od dužnosti premijera Kosovo. Hoćete samo kratko da nam... Razlog je, dobio sam poziv za ispitivanje kao sumnjičen od specijalnog suda u Hag koji je za Kosovo, da obavljam tu dužnost. Htio sam da odvajam tu situaciju od časti moje države i od časti premijera. Ne ide premijer Kosovo ispred suda i ne ide država Kosovo, nego ide Ramuš Haradinaj. Izvini, mislim sad moram nastaviti s mojom. Kryeministri i Kosovës Ramuš Haradinaj, të nderuar shikues, ka dhënë dorëheqjen e parevokueshme nga posti i kryeministrit.